takuar zonja zotrin, ky djalë kaq simpatik është Ingji Tafa. Gjithçka di dhe njo për këtë djalosh është gjithçka çfarë ka dashur të ndajë me ne në një email të parë që ka dërguar produksioni. 24 vjeç, nga një fshat i Fierit, vjen në One Life Show për të ndarë historinë e tij, cila do qoftë ajo, dhe nuk është e thënë që të ketë ngjyra blu apo të kuqe, nga një herë thjesht është neutrale, por nuk është ajo idealja që kemi planifikuar. Ku jeton eksakt? Si quhet fshati? Fshati quhet Darzez. Darzez. Që do të thot, ekonomia mesatare e që... familjeve, a është sa për të patur një jetë jo, të mirë? Jo, as për aq nuk është. Në atë lloj vendi as për aq, as për patur një jetë me forcat e tua nuk mund të jetë. Kemi patur shumë probleme, sidomos ekonomike dhe këto në kanë sjellur shumë pasoja të ndryshme psikologjike në familjen tonë. Kanë sjellur shumë probleme, se nuk është ambient i dur për punë, se është vend rural, vetëm me bujqësi, e kupton? Po mirë, ecën ky aspekt? Nuk ecën. Nuk ecën si duhet, se ka shumë boshllik. Shumë boshllik të madh. Edhe kjo aspekt. Po mirë, shokët e lagjes tënde, çfarë bëjnë me çfarë merren? Kjo është çështje tjetër, sepse shumica e njerëzve gjendën pjesërisht në këto rrethana që po përshkruaj unë dhe ja kanë mbathur të gjithë, janë larguar të gjithë nga ajo zonë. Është boshatisur komplet zona, nuk ka më të rinj. Në Darzez? Këta po të them, nuk ka më të rinj, kanë ikur të gjithë. Ku kanë shkuar? Kanë ikur në Itali, në Gjermani, në Greqi, ku do në për Europë. Atër si mendon ti një djalë i ri, t'ja dalësh? Duhet të mbledhim forcat, duhet të gjejmë rrugën e vetvetes, të gjejmë dritën e vetes tonë. Pse e kontaktove One Life Show? Pse më kontaktove për qëmë të program? Mos e mendove si një port për të realizuar, për të dalë diku? Më shumë e mendova për të shprehur atë të vërtetën dhe të shprehesha diku që me të vërtetë ja vlente që mund të dëgjoshte kjo pjesë, të hapemi me të vërtetën tonë, e kupton? Cila është e vërteta jota? E vërteta që të jemi dikush, të kemi të përfaqësojmë diçka në jetë. Mendoj se brenda ti e flet një ëndër shumë e madhe. Ëndra ime është që unë të realizoj veten time, të krijoj një imazh cilësor për veten time. Edhe dua që të jap mesazhin tim gjatë gjithë kohës që imazhi im është i shfaqur. Pra të pëlqen të krijosh një imazh të shfaqur publikisht? Po, unë dhe të kesh ndikim tek të tjerët. Kjo mbetet gjithmonë në sirtar. Po mos është koha për ta hapur atë sirtar, për ta bërë realitet? Po. Kjo ishte ëndra jote apo ka prap? Ëndrat tani nuk mbarojnë, nuk kanë fund ëndrat, sidomos kur është një botë e paplotësuar nga brenda që që janë në disa faza që shumë të ndrydhura, e kupton? Në disa faza që kam kaluar shumë të ndrydhura me veten time edhe kam bllokuar çdo pjesë të ëndrave të mia, e kupton? Kur ka ndodhur kjo? Në çfarë moshe? Pse je ndrydhur? Kto ka ndodhur brenda disa viteve shumë të ndryshme, e kupton? Nuk është se kemi qenë instant në çdo hap të kohës me probleme, e kupton? Kto ka ndodhur në mënyra të ndryshme, për shembull si pasoje efekteve ekonomike, vjen dhe të gjitha gjërat e mund të quaj të këqia, si për shembull dhuna psikologjike ndaj vetes, por edhe zënka të ndryshme, familjare, problemet të ndryshme, familjare, që mua mund të më kenë goditur shumë. Ka qenë shumë e vështirë për ambienti ku jetoja, për një njeri si mua që kërkon shumë nga vetja, por mund të them edhe nga të tjerët, sepse... Por nuk është keq të kërkosh shumë nga vetja, dhe nuk ka rëndësi se ku lind njeriu, as familje, nuk e zgjedh. Por kërkesa ndaj vetes është gjë shumë e mirë, dhe për këtë të përgëzoj. Dhe fakti që ke ardhur në këtë program do të thotë që ti kërkon nga vetja, po kërkon, po troket në dyert dhe në shanset e jetës që ti të dalësh tek vetja dhe tek kërkesa që ke ndaj vetes apo jo. Si a del ti në muaj? Sa të ardhura ke? Si i mbulon ti shpenzimet të tua?
kishte 4 vjeç në Darzes të Fierit. Nuk është se rrim zakonisht vetëm aty, e kupton? Lëvizim. Kur na dalin mundësia, mundohemi. Po punojmë jo me pak me shoqëri. Çfarë punësh po? Kam punuar jashtë, në Greqi kam punuar. Çfarë punë ke bërë aty? Kam punuar në fruta. Okej. Çfarë ke bërë? Në mbledhjen e frutave. Ah, okej. Ka qenë. Është punë e bukur ajo. E bukur, po ka qenë dhe ajo shumë e vështirë. Sepse ka qenë mes diellit. Nxehtësi shumë e madhe. Sa vjeç ishe ti atëherë? 20. 20. Pra kjo ka qenë ndër punët e tua të para apo jo? Jo, kam punuar edhe më parë këtu në Tiranë, po u shkëputa sepse nuk ja dilja dot i vetëm. Kam punuar. Çfarë punove këtu në Tiranë? Kam punuar në call center. Po. Por nuk qe zgjidhja e dur, sepse dhe nuk u ambientova dot. Si fillim, sepse isha shumë i ri, 18 vjeç. Jemi këtu në këtë bisedë, deri tani kam kuptuar relativisht një panoramë të vend. Po. Por thell, çfarë është brenda teje? Çfarë janë gjërat që ti kërkon ti zbrazësh, ti thuash, ti bërtasësh, ti kërkosh? Mund të më rishtosh një listë pa hezituar? Çfarë do të doje të ndodhte si me një buton magjik? Çfarë do të dëshiroje vërtet? Do kisha nevojë shumë për një rritje profesionale në dëshirat e mia dhe në pasionet e mia, për përkushtim, për një punë, për një shkollë. Që me të vërtetë të praktikoja zhvillimin tim real, ta praktikoja vetë edhe me njerëzit që do më rrethonin, e kupton? Ti lexon, mëson, flet, kupton gjuhë tjetër përveç shqipes? Po, unë flas anglisht, spanisht dhe i kuptoj shumë mirë dhe jam shumë praktikant, po, dhe i flas dhe i praktikoj shumë dhe në të shkruar dhe në të lexuar, në të gjitha jam perfekt në këtë aspekt. Kur i mësove, si i mësove këto dy gjuhëtuaja? Kam pasur dhuntitë mia që kur kam qenë i vogël. Atëherë, në qoftë se unë do të vija në kushte e një gazetari i cili raporton nga tereni. Po. Nga Sheshi Skënderbej. Meqenëse se sot jemi në Tiranë, në një ambient fantastik siç është këtu. Dhe sa do ta superoje ti raportimin për të më treguar çfarë ndodhet në Sheshin Skënderbej, pse je ti aty? Ngjarja e momentit në atë vendovje. Mos më thuaj që ke nevojë për një përshkrim të ambientit. Për një raportim. E quajmë kështu. Përshëndetje Albana, jemi këtu nga Sheshi Skënderbej Live. Përshëndetje Ingji, jemi drejt për së drejti nga studio One Life Show, ndërkohë që gjendesh në Sheshi Skënderbej për të raportuar sot se si paraqitet e gjithë situata pas një faze pandemie që pushtoi mbar globin. Po atëherë në ditën e sotme kemi patur disa rreshje të dobta shiu, siç e shikon, Sheshi Skënderbej është pak i lagur sot. Por njerëzit kanë filluar të dalin, nuk është se ka ndonjë larmishmëri të madhe njerëzish, por disa njerëz kanë filluar të dalin dhe të argëtohen me sa shoh. Edhe situata më duket shumë e qetë. Asnjë problem nuk paraqitet, thjesht njerëzit janë çdo kush në punën e tyre. Edhe vazhdon. Jeta normalisht, rregullisht. Ne jemi në një test se si ti duhet të raportosh. Atëherë së pari duhet të jesh pak më, ne të themi, jo stabil, se ashtu stabil nuk është, le të themi, forma ideale për ishte i ngrirë, por edhe të lëvizësh kështu ndërsa flet nuk është fort perfekt. Atëherë e riprovojmë edhe një herë për ta bërë tamam provën tonë. Atëherë të përshëndes nga studio e One Life Show, jemi live në Sheshin Skënderbej, kësaj radhe është gazetari i programit tonë, Ingji Papa, për në raportuar se si paraqitet situata, pas një vit e gjysmë pandemi. Përshëndetje Albana, jemi këtu live në Sheshin Skënderbej drejt për së drejti dhe shikojmë që në ditën e sotme ka patur disa rreshtje të dobta shihu. Edhe njerëzit i ka penguar ky fakt për të dalë, por tani shikojmë që koha është hapur përsëri. Edhe gjithçka duket normal. Ingji, bashkë me kohën dhe shihun që ka pushuar, mendon se Tirana po zgjohet? Dhe kështu një farë mënyre
në formë metaforike, letrinë. Nuk është se ka ndonjë, nuk është se ka ndonjë lloj aktiviteti special, çdo kush është në qetësi. Duket sikur çdo kush shikon punën e vet, pas shiut, del dielli sërisht. Edhe çdo gjë është normal, me sa shoh. Mund ta shikoni gjendjen? Po, e shohim. Pamjet vijnë të qarta. Shumë që sheshi Skënderbej vërtet po shkëlqen kësaj radhe edhe nga shiu. Pra duke një kontrast i krijuar nga rënja e shiut. Dakor, dëgjoj. Le të themi që këtë promo në raportimin live e superove tek 50%. Po. Sepse këtë thënë që ka rënshi dhe njerëzit ndihen mirë, por nuk më ke thënë në të vërtetë se si ndihen njerëzit pas pandemisë. Po, Albana, çdo kush besoj se është në përgatitje e tyre për të kaluar një verë sa më të mirë. Besoj se çdo kush është në gjendje që të përcjellë një përditshmëri akoma më të këndshme për veten e tij dhe besoj se njerëzit po ja dali vërtet mban për t'ia kaluar sa më mirë, duke çdo gjë është në qetësinë e vet, në rregullin e vet dhe në ordinin e vet në këtë gjendje që shohim. Falënderuar për prezencën tuaj në programin ton, edhe si një raportues në terren. Mund të them që më mirë ke suportuar prezantimin në studio. Kështu që në krahasim me çfarë bëre këtu në studio, le të themi se aty qëndron pika jote më e fortë. Bashkë shihemi pas pak, ndërkohë që shkëputemi për pak publicitet. Faleminderit, ju pafshim, gjithë të mirat. Excellence tout en élégance. This girl is Chica. She recruits a ragtag team of youngsters, along with magical creatures from the Blue River. In the constant struggle between the real and digital world, Chica will fight at all costs and risk her life in the forthcoming war against AI. Chica and the Battle Against AI is out now. You can order this epic sci-fi adventure worldwide on Amazon and Kindle in both digital and physical formats. Order your copy today. Si do t'a përballoje ti, nëse ne të dy jemi ulur në këtë studio dhe ne të dy së bashku kemi për të prezantuar një lajm ose një këngëtar ose një informacion të posaçëm. Do ta superoje atë? Varet se për atëherë kush është këngëtari jot i preferuar? Shqiptar. Po. Po do thoja Alban Skënderaj është një këngëtar shumë i mirë. Kush është informacioni i fundit referuar këtij artisti? Mund të jetë që ka bërë një fëmijë tjetër. Po. Me Miriam Canin. Po, me Miriam, me atë gruaj, lajta. Po. Me këtë tjetër. Mirat, e do i drejtosh kamerat, ta prezentosh pak Albani dhe një këngë të ti, nuk e di kush është kënga e ti që ty të pëlqen. Ama, për para se ta lançosh këngën, po. Do ta prezentosh atës, a thua se ke gjithë audiencën për vete, gjë që e ke në të vërtet, dhe ta prezentosh si një moderator. Do guzoj? Se jo. Hajde, probaj. Jepi, jeme mua studio, mos haro. Duhet të flasim tani për një këngëtar që vërtet ka bërë bujë në Shqipëri në një kohë shumë të gjatë. Që në 97? Jo, por që në fillimet e ti në Top Fest, a ishë përtheu me këngën e ti të veçanta, që kanë qënë të dëgjuara në mënyrë maramëndëse për të gjithë publikun, kanë qenë vërtet të jashtëzakonshme dhe ky me të vërtet që kalon një shije të jashtëzakonshme për publikun.
Ato çfar citoi Ingji janë me se të vërteta, me pjesëmarrjen e tij në Top Fest 2, Alban Skënderaj është spikate si një nga talentet e muzikës moderne shqiptare. Po, patjetër. Dhe shumë këngë të tij janë shtruar në hitet sot tek kësaj vite. Ajsa Ingji, që është me ne sot në One Life Show, e rendit të parin si preferuarin e tij. Tani ai ka bërë një bujë kryesore, prandaj unë e rendis atë të parin sepse ai ka qenë që ka hapur kathyr të gjitha barrierat e muzikës moderne shqiptare. Mund të them që e ka çmendur të gjithë publikun dhe e ka ngritur të gjithë në këmp, në bashkëpunim me Kthjellu, muzika e ti, diçka. Është me të vërtet fantastike kjo këngë. E ndje grim, Alban Skënderaj dhe Mentor Hasdiri, këngë e tyre, diçka. Diçka. Brava! Shëm sa mirë që është prova jote e parë. Që du të thotë seriozisht, duhet ta konsiderosh këtë gjë. Jo më këtë të nëzora dhe pa nga rëfimi që ishe mobilizuar të ndash me publikun, sëpse je shumë i ri, je shumë energi, po. Dhe duhet të shfrytëzosh gjithë potencialin që ke. Rainana. L'excellence tout en élégance. Do kthehemi përsëri tek Ingji Tapa. Po. Atëherë, njerëzit kanë shumë ëndra, është e vërtetë. Dhe ëndrat nuk kanë fund, është e vërtetë. Dhe nga një njeriu është i pangopur, edhe kjo është e vërtetë. Tani këtu ku jemi, të stacionuar përballë gjithë mundësive që mund të krijojë ky program me gjithë ovacionet që shoqërojnë. Po. Ti si një djalë i ri, çfar vërtet do të dëshiroje që të gjithë sa janë moshatarët e tu në kushtet të njëjta, në fshatrat e Shqipërisë, që janë djemë dhe vajza vërtet inteligent, por që në pamundësi ekonomike për të vazhduar një universitet, apo në pamundësi, jo vetëm ekonomike, po kush e di se çfarë rrethana nuk kanë vazhduar të ardhmen. Të kuptoj shumë mirë. Si dhe çfarë të bëjnë ata? Të shikojnë të gjitha rrethana, duhet të zgjohen, të shikojnë rrethanat e tyre që janë. Duhet të punojnë me veten e tyre, sa më shumë. Duhet të dalin nga të gjitha veset e tyre, se dhe unë kam qenë prej e veseve. Çfarë vese? Po, nga të gjitha vështirësitë e mia që kam kaluar në familjen time. Sepse e dija që nuk do kisha një mundësi për të realizuar ato çfarë kisha nevojë. Mund të them që rash pre e disa veseve të ndryshme që e komplikuan akoma më shumë situatën e vështirësive. Kur thua vese për referohesh substanca narkotika? Mund ta quaj edhe ashtu. Mund të kem qenë i varur, por kam qenë disa kohë, me të thënë drejtën, i varur. Por e kam hequr vetë dorë. Kam gjetur vetë vullnet dhe forcë për të hequr dorë. Sepse është kjo është thonë që është shumë e vështirë. Kjo është me të vërtetë shumë. Edhe pasa ka është shumë që po kalojnë në zonjetin kalvar. Vështirësia. Jemi në Shqipëri dhe e dim shumë mirë realitetin shqiptar. Si është realiteti shqiptar? Realiteti shqiptar është në radhë të parë është një realitet shumë real dhe shumë prekës. Çfarë do thuash me këtë? Po e lidhni për substancat narkotike. Po pra, pikërisht po e lidh me atë çfarë. Po thua që ka shumë të rinj, të varur. Është shumë e vërtet. Dhe shok, miq, burrë. Dhe gjëja më shokuese është që ata nuk duan të ndërmarrin hapat për ta lënë dhe për të shikuar dhe për të luftuar për jetën e tyre. Ingji, për të folur për gjithësi flasim të gjithë dhe pak ka shumë ky lloj opinioni dhe mund të jetë dëgjuar dhe mund ta kemi elaboruar me po, idenë, po, po. Vërtet është kështu, wow, sa keq. Të pyeta, miq, shok, rrethin tënd, ka njerëz më fal nga ato që ti je që janë? Po, shumë ka. Shumë. Po. Ku e marrin? Ku e marrin? Nuk di. Ku i marrin lekët? Okej, kjo është gjëja më e keqe. Ku e marrin lekët është gjëja më e keqe. Pse? Po është gjëja më e keqe sepse nga që s'ka. Dhe? Nuk ka dhe detyrohen. Këtu lindi dhe problemet të tjera të ndryshme familjare. Nga që detyrohen t'i bëjnë presion familjes, familja do përballet me njëri tjetrin, prindrit do heqin keq vetëm për t'i gjetur ato para, edhe pse ata ndoshta nuk mund ta dinë, ndoshta se kanë dhe parasysh se për çfarë po i merr ky fëmijë këto para. Si ja
Në, si a dola për çfarë? Për të hequr dorë. Për kjo dhe për paratë që tu deshën. Gjatë gjithë kohës që ti ke shpenzuar. Kur ishe i varë. Kam shpenzuar dhe unë si të gjithë nga familia, por edhe nga vetja ime kam punuar, por dhe unë kam pasur kompensimet e mia ndaj tyre, detyrimet e mia dhe nuk është se i kam lënë baltë asnjëherë, por forcën për ta lënë e kam gjetur nga vetja, nuk më ka dhënë askush. Dua ta dinë që të gjithë, që forca gjendet nga vetja. Po si ta gjejnë ata këtë forcë? Çfarë i theti vetes tënde? Se shkollajt ato ashtu është nuk gjithmon, po pikërisht kjo. Sa ata që po na ndjekin. Kjo është kryesoria. Ata që po të ndjekin janë me telefon në dorë, po shohin çfarë po thua. Kjo është kryesoria. Ky djali, bravo, e paska ja paska hedhur këtu, po unë si t'ja hedh. E po pra, kjo është kryesoria, që nuk bëhet çdo gjë me fjalë, bëhet me vepër. Si pra veprove? Me vepër është që ti vësh kusht vetes që do ta duhet ta lësh, duhet të ndrosh mjedis ambient. Komplet. Pra nuk u shoqërove me njerëzit e mëparshëm, një gjë. Kjo është e vërtetë. Kjo. Ja në çështë do i flet disa këshilla dikujt. Çfarë do i thoje? Që jeta ka gjëra me të vërtet shumë të bukura dhe sidomos ajo është thjesht një barrierë. Ti jetosh brenda një barriere. Është ajo rrugë. Ti jetosh brenda një barriere dhe ajo barriera do qelbet një ditë. Dhe kjo është më e mira, ta çash atë barrierë dhe ti jesh vetvetja, larg të gjitha këtyre veseve. A mund të jetë armja jote në Darzez, aty ku je? E mendon veten tënde të kalosh pjesën tjetër të jetës aty apo jo? Njeriu ka nevojë të lëvizë dhe të gjej vetveten diku, kudo qoftë. Mm-hmm. Ashtu siç bëjnë të gjithë njerëzit. Ku do shkosh? Los Angeles? Ku? Le të ndërrojmë, le t'i themi mendimin. Mund të shkoj në Paris, Milano, kudo. Pa tjetër që po. Bota është e gjitha jote. Inxi është e jote, ja. Universitetin Europian të Tiranës, bashku me Ingjin, personajin ton, dhe Elsida Sinanaj, dekane e studentëve. Kemi ardhur për të bërë një guid, për të parë nga afër ambientet e universitetit, për të takuar profesorët e nderuar, dhe për të marrë një opinion, ndoshta se ku do të ishte më e bukur, më e mirë, dhe ndoshta dhe më e sakt, që Ingji në një të ardhme, shpresojmë sa më të afër të zgjidhë studimet në një universitet, shpresojmë si ky. Ingji, mirë se erdhe. Kjo është që do bëjmë ne sot, është një gjë që faktikisht e bëjmë për të gjithë maturantët, kështu që ne nuk përtojmë, çdo maturant është i lirë për ta, për ta bërë këtë kërkesë, që jemi në guida në universitet. Edhe kështu që me shumë dëshirë unë do të përshkruaj çdo cep të universitetit. Mersi shumë mave. Ju ndjekim të gjitha hapat. Ok, ndjekim zërin Elsida. Ok. Kjo në fakt është holli, ku përgjithsisht të gjithë takimin e pare kanë në këtë mjedis. Normalisht kur shkolla funksionante pa pandemi, nuk do kishte një fluks shumë të madh dhe nuk do kishim kaq shumë qetësi për të realizuar këtë moment, por sot fatmirësisht jemi qetësi, patjetër që po. Kjo është zyra e me siguri. Kjo është zyra e pranimeve, ku ne ofrojmë këshillimin e personalizuar për çdo maturant, ku japim informacion mbi mundësitë dhe degët që ato kanë për të zgjedhur. Pra, këtu vinë maturantët ende pa përzgjedhur Universitetin Evropian Tiranës dhe juve i vini në dispozicion të gjitha informacionat për sa i takon çdo profesioni që ata mund ta zgjedhin. Patjetër, ne quajmë këshillim karriere i personalizuar, duke qenë se vëmë në dispozicion një test Gardner, që është një test i cili na ndihmon në bazë të aftësive që ato kanë, të shikojmë se në cilin nivel të çfarë do inteligjence janë. Këtu janë gjitha fakultetet dhe degët që çdo maturant ka mundësi për të zgjedhur. Në momentin që na lind nevoja për një shpjegim më të detajuar, ne gjithmonë vëmë në dispozicion një nga pedagogët e profilit për kafës. Tani, ti sot je ke dëshirë të të ftojmë dikë, apo do të bëjmë vetëm një vizitë kështu, një herë kështu në për institucion?
Po, si ta keni ju më mirë, po që... Është i surprizuar, nuk tyhin më të mirë të fjalës, kështu që është i gatshëm të takoj profesorët, është i etur për të vazhduar studimet nëse do të jepë kjo mundësi e art, është i etur për të ditur gjithçka rreth gjitha alternativave që ofron kjo universitet. Okay. Mirë, do shkojmë tek një ambient tjetër, pa që rëndësishëm i uetit. Pa përpara se të filloj universiteti, dhe gjithmonë i ftojmë te kjo sallë, Aula Magna, gjithë studentët që kanë qenë në uajt e njohin. Është një ato sallë që nafton në universitet dhe si duket këtu ka prova, sepse shikojnë që janë profesorët e arteve. Aha. Është profesorë Ermiri që është përgjegjësi i departamentit të arteve. Punë të mbar. Kemi për profesor Dritan Buriqi, besoj nuk është përsëri nga artet, është regjisor. Aktor, prof, si mund të përshkruaj më mirë, më mirë si aktor? Pra, në këtë sallë, studentët marrin leksione nga profesorët përpara se të vazhdojnë studimet? Është java orientimit, pra këtu mblidhen të gjithë dhe kuptojnë se çfarë do ndodhi në UET brenda një viti. Marrin informacion për programet e studimit, për orarin mësimor, si mund të orientohen ato në UET. Pra është një politikë që në UET është shumë e mirë dhe që realisht i ndihmon studentët pikërisht që kur të vazhdojnë universitetin, mos të kenë vështirësi të përshtaten të orientohen në UET. Çdo gjë fillon nga këtu dhe pastaj shpërndahet nëpër dy godina, godina A dhe godina B që ne kemi këtu në dispozicion. Unë gëzohem shumë që një universitet i nivelit të tillë ekziston në Shqipëri. Faleminderit. Do vazhdojmë gjithë minkatet e tjera dhe me siguri kemi të tjera informacione për të plotësuar gamën e plot. Faleminderit, punë të mbar. Pafshim profesor, pafshim. UET ka diçka. Po. UET ka diçka që edhe në pjesën e ngjyrave është shumë atraktiv. Fame of Hall. Po, Holly Palmer dhe kanë të gjithë personazhe kanë marrë titullin më të lartë akademik, doktor honoris causa nga universiteti, duke filluar nga ishtë Ranieri Kontarës, ba, besoj që ta njohësh, Gjani Gjaviazi, Christopher Hill, ishtë diplomat, në mos në kohën e ishë Jugoslavis në kohën e 1991, një mbështetë shumë i madhë të shqiptarëve, Bernard Kushner, gjithashtu politikan francez dhe europian, është Sir Roger Scruton, Gjani Bukikjo, presidenti Komisionit të Venecës. Lord Anthony Giddes. Lord Anthony Giddes, sociolog i famshëm. Muhammed Janis. Patos Nano, se ky është sikur një jetë pak më shpejt. Gjithashtu Dritëroa Golli, patjetër Bexhet Pacolli, do isha kushtare të dia ka investuar para. Okej, Leferi Duka, Karim Khan dhe gjithashtu Teuta Dog. Faktur në fakt UET është i tillë me një vizion krejtësisht ndryshëm nga universitetet e tjera, shumë liberal si universitet, por mbi të gjitha shumë cilësor. Autori i gjithë këtyre pikturave është zoti Rakip Shabani. Po kemi autorë, Rakip Shabani është artist që ka realizuar këtë. Po, që ka realizuar këtë. Dhe i shoh, nuk janë foto të printuara, jo. Se unë si piktore në profesion e marr vesh, pra janë realisht në Pelajo. Kështu që shkojmë te konsiliumi pak? Jemi shumë të kënaqur. Gjithashtu kjo është një sallë. Edhe këtu do, ndoshta do të bëj rasti që të futesh. Ne i përdorim më shumë për mbledhjet e rektoratit, tipi workshope, takime të cilat janë shumë të rëndësishme, marrëveshje bashkëpunimi, pra është një sa pak më intime. Do ta provosh të ulësh një herë. Tani do shkojmë tek profesorët, besoj. Po, do gjitim në katin e dytë. Me orar jemi pak, nuk mund të ndoshta të gjejmë shumë pedagog, sepse duke qenë se dhe jemi në javën e sezonit para përgatitor të provimeve, edhe mund të kenë levisur. Për sëri në pota shikosh, në gjithdo ka të UET-it, ka persona që të jetasht dhe pak më përpara të cilët kanë dhënë për UET-in. Kanë dhënë dhe kanë qënë përbite pjestar në një form të këti universiteti. Mund të kenë botuar një libër, a qënë pjesë të konferencëve. Pra, dëshmi nga persona që kanë influenzë dhe impact në vëndën tonë dhe jashtë ti, që kanë dhënë dëshmi të tërë, le të themi, dhe kanë folur mbi reputacionin e këtij universiteti. Patjetër që po, patjetër që po. Se i shoh dhe fotografi shumë personazhe publik në fakt pjesë e kësaj. Kjo është lidhja e fortë që ka UET-i me figurat publike, të artit, politikës, në gjitha fushat. Po, padyshim shumë prej tyre kanë zgjedhur mbarojnë këtu universitetin. Po. Këtu është sekretaria,
Përgjithsisht studentët kanë punë të sekretaktuar zëra ime, me qëra fjalla. Dekanja studentëve. Sekretaria, dhe me thënë aty, studentët ballafaqohen sepse marrin në listën e notave, marrin vesh kur kanë provime, ndo një paqartit që kanë etje. Tu janë zyrat e profesorëve. Kemi profesorisht Drita Kryer, që është zëvendës rektore për kërkimin shkencor. Kemi profesor doktor Gjizair Zaganjori, besoj që e ke dëgjuar, që e figur. Ka fusha e juridikut, okej. Okay. Kemi këtu profesor Tarifën. Ja, e kemi profesor Tarifën në zyrë. Përshëndetje profesor, si je? Si kalon? Gëzohem që shih. E, po tani kaloi pandemia, si je? Si kalon? Mirë je? Profesor Fatosin, personalisht unë e njoh për atë që është dhe përfaqëson në vendin tonë. Por, por edhe si xhaxha jeni do Tarifës që është mikesha ime. Si ke qenë? Shumë mirë. Gëzohem shumë. Ne kemi një djalë të ri që kishte dëshirë që ne t'i bënim një guidë, të shohë dhe ta konsideroj këtë universitet për të ardhmen me shpresën që të jetë në gjendje ta superoj një ditë. Guide më në mirë shtepi. Jemi të gjithë duke. Okej, atë punë të mbar, gëzohem shumë që u takua. Gëzohem që je mirë. Gëzohem po kasako. Kasako. Të ka munguar. Do të dal patjetër. Kjo Innovation Lab. Kemi po, zyra InnoLab-i themi ne, në fakt. Është një zyrë e cila është zyra e projekteve, në fakt që përdorin më shumë më përkohë që dhe studentët kanë mundësi të vinë këtu, duke qenë se kush është në Erasmus ose shpesë projekte dhe ulën dhe punojnë në këtë zyrë. Por gjithsesi kjo përsëri përdoret edhe për aktivitete të ndryshme që ne mund kemi gjatë ditës. Kemi edhe një profesorin që është duke punuar. Një profesor, si je? Si kalon punë të mbar? Ne po bëjmë një guidë në universitet me arsyen për t'i treguar këtij djali të ri se çfarë realisht ndodh në çdo dikaster të Universitetit Evropian Tiranës. Pse duhet të bash kohë? Po, e saktë. Arsyen pse do zgjedh të universitet. Mirë, po pëlqen shumë, sidomos kjo klasa, shoh edhe figura të njohura që kanë bërë histori tashmë në zhvillimin e teknologjisë në rang ndërkombëtar. Po shoh edhe këtë këndin po, të mod që e keni bërë. Po shpash me ngrohtë, për shkak që studentët ulën, punojnë, ndajnë me ta eksperiencat. Okay. Po. Realisht nuk se është nuk për të dashur në sportivitet. Po shoh funksionon. Edhe në ratove. Ja, dua të tregoj që është realisht ambienti po kaq komod edhe për ato studentë që mbase e duan atë rehatin. Janë të lirë, pra sala qëndron gjithmonë e hapur dhe ata vinë, punojnë. Kështu që nuk ka barriera ose nuk ka pengesa. Domethënë sektorët e ndërzve janë gjithë të ndryshëm apo jo? Kur thua sektorët, më sa? Në studimet që merren zë, studimet po, ne kemi 5 fakultete të mua. Fakulteti i ekonomisë, fakulteti juridikut, i shkencave humane ku kemi edukimin, sportet, komunikimin, artet. Kemi fakultetin e shkencave të inxhinierisë, arkitekturës dhe teknologjisë dhe kemi edhe shkencat mjekësore teknike. Pra, 5 fakultete janë shumë mundësi për të zgjedhur diku ose për të pozicionuar diku. Po, është fakultet e shkencat humane. Do me thënë këto komenton dhe tani, ajo se... Kemi sa gjëra që funksionojnë brana në universitet. Pra, tashme një sistem online është multifunksional edhe për njoftimet, çfarë duhet për shkollën. Tu është gjëra administratorit, edhe këtu kemi edhe zyrën e Henrit. Por do fillimisht do të kalonin tek zyra e presidentit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Si jeni? Si kaluan? Kështu apo kështu? Okej. Okay. Gëzohem që takohemi, kënaqësi. Si jeni? Kënaqësi. Djali quhet Inxhi, Inxhi Tafa. Është personazh në programin One Life. Deri më tani kemi zhvilluar një intervistë ku ai ka rrëfyer gjithë backgroundin e tij. Vjen nga Darzeza e Fierit. Është 24 vjeç, por dhe pse s'ka arritur të vazhdojë në universitet, flet dy gjuhë të huaja, çka do të thotë etja e tij për dije është e madhe dhe sot preferuam t'i bëjmë një guidë në universitet për të parë. Ka kaluar kurrë, çu shoh do të thotë që është profesor Selami Xhepa, që është edhe presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës dhe profesoresh Belina Beli, që është dekanja e Fakultetit të Shkencave Humane. Gëzohem që jemi takuar në një bisedë mediatike. Po. Më vjen mirë që ke ardhur këtu në web. Kënaqësi edhe për mua. Edhe të presim një live show. Po, saktë. Edhe herë të tjera. Faleminderit shumë. Është një rast shumë specifik, edhe për djalin që paska talente. Po, po, po.
Dhe i pëlqej që kishim marrë dhe sportën në universitet. Shumë fare! Bën të pyetje të cilat janë alternativat, cilat do të ishte një drejtim i duhur. Me lëndë me gjuhën e vojën, nuk e person si kur e ka nuk e ka mirje të komunikimi. Po. Si ta dhe keni paruar gjimnazin? Gjimnazin para 6 vite, shumë për 7 vite. Po. Dhe s'keni patë në si që do në ishtë në shumë? S'keni patë ka i fare marr çfarë pasioni ti do ulemi akomodoj po mund të ulemi po mund të ulemi si thjesht sportet e frekuentoj më shumë të rinj nga të rinj fillojmë çdo gjë kështu që nuk e di sa për sport kurse për art më pëlqen shumë arti komunikimit varet se çfarë ofron komunikimi në përgjithësi të përqendë media përderisa ti po po ne s'është kolaj të thyesh atë akullin të flasësh në publik. Kërkon një lloj guximi, një lloj sfide. E kishte. E kishte. Unë jam vetvetja, prandaj po u tregova vetvetja dhe nuk i merr parasysh të gjitha këto anët e tjera. Pengesa. I bëm dhe një test në fakt, e vura në 2-3 pozita të moderimit për të parë në fakt se si do ta servirte dhe informacionin. Mirë, relativisht ka dalë shumë mirë, vetëm njërën e humbe atë raportimin nga terreni. Ishte shumë ashtu. Jo, jo, ai. Po, pra, ti tërë që po. Pra, ti bash shumë vetë vetë. Jo, duhet të kalosh përmes besoj profesorëve të duhur që të t'japin gjithë informacionet. Talentet i zbulojnë mediat edhe zhvillohen në universitete, në katedra. Normale, ashtu si kurse edhe shkencëtarët edhe gjithë të shumë e vërtet. Por, a mund të bëjmë edhe në një surprizë atë me që se keni ardhur deri këtu? Një surprizë të çmuar, në fakt, sepse ne të ofrojmë një bursë të plot studimi në komunikim me profil gazetari, jo për një, as për dy, por për 3 vite studimi në web. Të plot. Dhe po morën e satare në vit 8 dhe masterin do ta kesh gjithashtu të financuar nga do ta marrë patjetër, sepse ti do punosh shumë. Dhe kështu që vjen me bonus pra, që edhe studimet master ti mund t'i kryesh këtu me një pusht, sepse ne jemi mjedis akademike dhe duam rezultate, duam që ti të bëhesh edhe më i mirë se ç'je. Po qaj për vetë. Atëherë ti mund të marrësh edhe një master, edhe masterin ta zhvillosh këtu, po në Universitetin Evropian të Tiranës. Është shumë kënaqësi për ne. Është. Duket pak si e pabesueshme, kupton? Kinxhi është detyrë edhe e shoqërisë, por edhe e një institucione private, si që është në një situatë. Unë po qaj këshu, nga emocionet, nga trupi, jo nga sytë. Shumë falinderit. Do i përqafosh dhe këto dhe një. Shumurime. Shumë falinderit. Shumë shumë të mirë. Kinxhi, ne nuk është herë parë që e bëjmë këtë gjë, sepse ne kemi mbështetur edhe herë të tjera, shtresa të komunitetit, shtresa në nevojë. Edhe rastin këtëm e shqyrtua, edhe pam që e morën konsiderat për ta mbështetur, sepse është hytë e kategoria bursave sociale që ne japi, plus kategorive të tjera që kemi për talentin e tjerë, por ti me siguri që do t'a ushqesh edhe do t'na e kthesh mbrapsht besimin që po t'japim, dhe të vëmë shumë suksese në studimet e tua. Shumë faleminderit dhe mua më duket si ëndër, si e pa besueshme. A i prisje këtë gjë? Jo. Mirëserdhen White. Welcome, shumë faleminderit. Yeah! Edhe pse si kam patur mundësit më parë, shpresoj që t'ja dalë këtu sa më mirë. Është shumë kënaqësi për neve që kemi djemë të talentuar, goca është përgjithësi, si thash dhe njerë, e gjithë shoqërisë, por edhe universitetet private, që të zhvillojnë në gjithë shoqërisë. Djemë dhe bajtë të talentuar, asë ju, atë mbilëshuar jetë. Kamerat që ke sot këtu do t'i ke shpesh herë, bi vetë, dritat dhe e kamerave. Këtë herë e ke për një rast shumë special, me vërtet që durata, në kuptimin e ofertës që ne po të bëjmë, është e çmuar dhe është e rrallë, dhe japim shumë pak herë, një bursë të tillë të plot, edhe e konsiderojmë me shumë kujdes këtë gjë. Duam që të besim të na kthehet pas, sigurisht, por jam e sigurt që te Media Labi që ne kemi laborator Albana. Po, e pam, ishte fantastike. Ishte përdori, edhe do të jetë me siguri protagonist aty. Të shoh protagonist, jeni aty qet, i përmban emocionet, por aty do mësosh edhe më tepër ti kontrollosh edhe ti shfrytëzosh për të mirën tënde, se kështu e do media apo jo. Është një vlerësim për një të ri nga Shqipëria në pamundësi për të arritur deri në një universiteti, sidomos të një universiteti si ky. Realisht unë jam shumë mirënjohëse Universiteti Evropian Tiranës, drejtuesve të gjithve që morën konsiderat rastin tënd. Për një arsye që dyert e jetës tënde të hapen prej sot e tutje, që ti të realizosh gjithë ëndrat e tua, këtu ke gjithë mundësitë, profesorët më të mirë,
studentët që janë kualifikuar për qënë pjesë e këti universiteti dhe pas daljes me sukses, shpresojmë shumë të arrish mesatare dhe unë kam shumë besim që ti do arrish mesatare, sepse e shoh sa jetur jeti për të arritur ato ëndrat e tua, vizionin që ke krijuar për vetën tënde, atëherë si të uruan mirë se erdhe në Universitetin Evropian të Tiranës të gjithë, po ta përsërisë edhe një herë, sot mundësit e arta të jetës tënde janë hapur. Shumë faleminderit për Zotin. Urinat më të shumë faleminderit dhe duket shumë e pabesueshme. Ja, ja, kështu, kështu. Unë kam shumë tension tani, shumë emocion, emocion i vërtet pozitiv dhe shumë, si ta them, nuk di ta përshkruaj, po i fort. Je, i fort brenda vetes. Jem pakur fare. Po. Okej, okay, atëherë besoj se është momenti që ti të festosh. Ja që kontaktove një program i cili, tek i cili doje të shfaqe vetën tënde, të lije njerëzit të kuptonin që realiteti rreth teje duhet të të njohë ty dhe duhet të kuptoj që jeta nuk ka vetëm një dimension, po ka shumë dimensionet të tjera, të cilat të gjithë së bashku ne duhet i kemi pjesë procesit të pranimit të njëri tjetrit, ja që në fakt, përfundove në surprizën më të madhe të jetës tënde, të paktën deri tani do unë t'uroj të gjithë t'uroj surprizat të tjera akoma më të mëdha në jetë, sepse jeta është plot shanse dhe mundësi. Kështu që do unë t'jap më të mirë në çdo sektor, në çdo gjë. Të them të drejtën, Inxhi do të kisha uruar dhe unë në jetë të më jepë një shans ti. Deri tani që ishin universitet, sepse ishin një uni. Tani shpesh në botë quhen multiversitet, sepse në fakt është një shumësi universesh. Edhe fatmirësisht dhe ne kemi bërë një pluralitet shumë të madhe në ofertën akademike që nga arti, artet e lira, le të themi sportet, edhe të shkenca hard science, të shkenca të inxhinierisë, të informatikës, sigurisht edhe të shkenca të tjera sociale. Komunikimin mbetet unë mendoj thelbësor, komunikimi dhe unë ashtu kam shëron dhe sekunduar, ashtu kam menduar gjithmonë. Ky ka qenë gjithmonë prioriteti im, komunikimi. Edhe Albana, ato që referon, kryesisht kolegët e vet, janë ata që kanë studiuar në fakt pra në fakultetin tonë. Gazetari, komunikim, po, po. Edhe ne i afrojmë këtu, shumë prej atyre janë edhe speaker edhe personalitetet njohura, edhe u afrojmë mundësinë që të zhvillojmë masterclass për shkak me studentët tanë, të vinë të punojnë në orët e praktikës me studentët, pra marrëdhënie me ta e ruajmë edhe pasi largohen nga mbetën pjesë e komunitetit tonë. Që e kuptohet në ndërtoj një marrëdhënie shumë më fatgjatë me... Pra nuk është një marrëdhënie që mbaron me bachelorin edhe as me masterin, por... Po të performohet, je një bashkëpunëtor i përgjithshëm. Inë që unë do të themë diçka tjetër, fakti që ti ke... Pra ke dy gjuhë në nivelin shumë të mirë të folur edhe të shkruar... Dhe? Spanishtën. Okej. Njërës atë po ti të futesh në Hawaii, do të sugjeroj që të aplikoj edhe për Erasmus, duke qenë se ne kemi shumë marrëveshje me universitetet të ndryshme në Europë, dhe besoj që ti do jesh një kandidat shumë i mirë për faktin që ke këto gjuhë shumë të forta. Kështu që përveç se ke mundësi në web për të zhvilluar, do kesh dhe mundësi të tjera jashtë Suedit, gjithmonë ne do jemi ndërmjetës për të krijuar këto urat e komunikimi. Të ta zhvillina, të ta dhe profesor Selami, unë vetëm tani të duhet punë. Po, e vërtet. Edhe ta duash këtë gjë që të bësh. Po, kjo është shumë e sartë. Kur di çdo ditë këtu tek hyrja universitetit, do kujtoj këtë çast. Do kujtosh këto momente. Do ngresh syt larg nga qielli dhe do thuash që po, një jetë kam dhe këtë po e jetoj. Faleminderit njerëzve të jashtëzakonshëm që japin mundësi të jashtëzakonshme. Gjithmonë kam besuar në vendin tim. Mesazh shumë i bukur. Edhe vendi me njerëz dhe me djem dhe me vajza si juve ka shpresë që do të bëhet shumë më mirë. Po, dhe unë edhe shpresoj gjithmonë këtë kam nderuar. Është kënaqësi të kemi këtu. Realisht, domethënë, thonë që kujtimi më të bukur janë gjimnaz, por në të vërtetë janë shkollën e lartë. Dhe jemi shumë të sigur që ju të bëni kujtien më të bukur këtu. Ne do kujdesemi që të paktën të ndiheni të vlerësuar, të ndiheni të mbështetur. Është në filozofinë e institucionit tonë që ne ndjekim studentin edhe në punësim, edhe gjatë trajnimit. Mundësitë këtu janë të pafundme, jo vetëm për të njohur, për të socializuar, dhe për të patur një jetë akademike të mirë, por gjithsesi edhe për të parë në shkëmbime studentore me
koleg me institucione të ndryshme europiane, për të njohur me institucione që do mundësojnë punësimin tuaj në tafe, etj. Etj. Kjo që mirë se erdhën vetë. Suksese, suksese. Të presim, ha? Të presim edhe gjithmonë në fokus cilësinë. Mos harroj. Është më se normale ajo gjë dhe shpresoj që të dalim ban në çdo gjë. Bravo, bravo, urime, suksese. Ej! Ja, do të bëj këtë. Është mirë, është mirë. Jo, është mirë. Do falenderoj që ke këtë vlerësim për institucionin, edhe realisht do ta gjesh veten, dhe ne po përgatitemi një kampus të ri, po përgatitemi për shumë gjëra të mëdha. Sepse emërtimin e kemi e kemi në 7-or, 8-or do fillosh. S'të durohet, o? Jo, kem drejtë, jo. Ujt është një hapur. Ujt është gjithmonë një hapur, që mund të vish, mund të përdorësh bibliotekën, laboratorët, nuk e di sa të sa mundësi të kesh, ne jemi shumë për para 7-orit, po thua. Absolutisht. Po, mund të vish atëherë. Që nesër? Kemi këshillimin e karierës, të shikosh se çfarë lëndësh do ndiqen, kush janë profesorët. Mira bash. Mira me qetësi. Se është rrugtimi i gjatë. Kaq zili po ta kam sa. Dua të vi dhe unë me ty. Mos të mërse pritur. Nuk dua më të... Nuk mban më! Kaq ishte! Dua të marrë shtruar tani gjerë. Gjitha shtruar, mirë të gjitha shtruar. Shtruar është nevoja tani. Suksese dhe një, gjithë të mirë, suksese, suksese. Mi se erdo në vetë. Kënaqësi, shumë faleminderit. Ishte një mundësi e jashtëzakonshme që është dhënë këtij triu nga Shqipëria, nga një fshat, në pamundësi për të vazhduar studimet. Çfarë bëhet juve është thjesht një mrekulli, kështu që falenderoj jashtëmase. Faleminderit shumë. Gjithë mirë, sukses mirë pas. Excellence tout en élégance. Viti 2117. Një rend i ri ka kthyer sy prej kohësh në kërkim të sekretit të madh që fshihet diku larg. Tek një vajzë mes malesh, atje ku ishin pasur ndryshimet e mëdha në planetin tonë. Chica, në betejë me inteligjencën artificiale, një përballje epike dhe një aventurë fantastike midis një grupi të rinj dhe inteligjencës artificiale, kthehet kështu në betejën më të ashpër të historisë. Në autorsinë e Albano Osmani dhe ilustruar prej saj, libri Chica, në betejë me inteligjencën artificiale, prej datës 23 tetor, gjendet në çdo librari në Shqipëri dhe Kosovë. A do të rrasë sërish zemrë e saj? Përshëndetje! Hajde, Inxi, si jeni? Mirë se ju gjetëm. Si që lexoni, kemi ardhur tek Frontera. Slogani i famshëm dhe tepër familjar për gjithë shqiptarët ndër vite të lindë dhe shqibukur është fat, tërsa të bëhesh është Frontera. Okej, okay, kemi ardhur ta ekzekutojmë pikërisht këtë slogan mbi personazhin tonë. Doa ta pyes Inxhin të parin pse ka dëshirën dhe le të themi një farë mënyre një qasje pozitive sa i takon kurimit të imazhit, sepse të vurare edhe në përgjatë setit ton xhirimeve kudo ishe i prekupuar për të patur staturën drejt, për të folur rrjedhshëm, për të dukur me dritë, gjithë gjë për sa i përket imazhit është një gjë shumë e rëndësishme për mua dhe shpresoj që ndonjë ndërhyrje apo ndonjë diçka që është vërtet e nevojshme që e kam nevojë, mund ta bëjmë. Po çfarë ke nevojë ti? Ti je dritë. Më thuaj çfarë ke nevojë? Çfarë do të dëshiroje? Po shenjat që është në fytyrë, më pëlqen që ta heq. Mhm. Një shenjë vogël. Sigurisht ndër vite këtu ka patur shumë klientë të kënaqur, të cilët kanë qenë dhe besnik të Frontera-s dhe vazhdojnë të jenë sot tek kësaj dite. Me siguri që në gjithë të gamën e shërbimeve do arrish të zgjedhësh diçka që do të jetë shumë e përshtatshme për ty. Për shembull, mbrapa kamerave. Besoj se po, edhe pse njeriu ka shumë dëshira për veten e vet. Dale, dale. Mbrapa kamerave ma bëri një bisedë. Dëgjoj, tani që do shkoj në plazh. Kjo gjëja, gjithë kjo gjëja, sikur s'ka lezet. Mirë, do t'a shohim edhe këtë detaj të vogël, sepse pa dyshim,
qasja jote është tek ajo çfarë është ndra jote më e madhe, media, televizioni, jeta publike, profili publik. Që kur ta arrish këtë gjë se mos na harron One Life Show. Duhet të jesh sa më i kuruar në media, është pa diskutim kjo gjë. Mirë, ne jemi në vendin e duhur. Përshëndetje. Si jeni? Ciao Marina. Ciao. Përshëndetje, si jeni? Ciao. Atëherë, Milioni futen mes të dyjave. Ti prezantoj dhe Inxhi. Inxhi është personazhi i programit One Life, që deri më tani kemi përjetuar emocione të jashtëzakonshme. Kemi zbarkuar në Thojza, tashmë tek frontera, sepse presim që të ndodhin të tjera risi të knashme që ta bëjnë Inxhin akoma më me vetbesim dhe të reflektoj dritën që i ka nga brënda që me zipret tashmë tej. Pa tjetër. Atëherë... Dhe ne jemi shumë të knashme që t'i ofrojmë ati të gjitha shërbimet tona. Më vjen mirë. Të gjitha pajisjet punojësit tanë të i në shërbimin e ti që ajte ndjetë sa më komod si në shpinë e ti dhe i knashme për shërbimin që do marri. Atëherë, unë sa po kam ardhur, kam prezentuar dhe sloganin tuaj të famshëm, pra frontera tashmë ka krijuar historinë vet. Ka mbledhur klientët besnik dhe vazhdojnë të rezultojnë me shumë sukses. Me sa kam parë, investimi së fundmi është bërë masiv dhe shërbimet pa dyshim gama e tyre është të shtuar. Nëse mund të na bëni një prezentim të shërbimeve në parantez dhe më pas do hidhemi në çfarë ka nevojë Inxhi, falë dhe konsultës doktoresh. Doktoresh, patjetër. Ne duam të themi që tek frontera tashmë janë të gjitha llojet e pajisjeve mjekësore të një kompanie shumë të lartë multinacionale siç është Deka. Dhe ne duam që të gjitha shërbimet të jenë totalisht mjekësore pranë klinikës tonë. Aleksandriti do jetë pajisja parë dhe ne me secilën nga pajisjet që kemi brenda klinikës tonë dhe shërbimet që kryejmë me to, ne do ju bëjmë dije. Fillimisht do t'ju ofrojmë epilacionin, debilimin, e thënë në gjuhë popullore, djalit dhe do do ketë për të cilin doktoresha do na shpjegoj të gjitha mënyrat dhe përparësit që ai ka si pajisje. Okej, okay, nisim me këtë shërbim atëherë, duke qenë se ka qenë një ndër dëshirat e Inxhit. Kjo është nevoja ime për disa pjesë të trupit, mendoj. Po, Aleksandriti bëhet të gjithë pjesë të trupit, nuk ka lidhje me diellin, nëse ne nuk kemi marrë akoma rezatim ndaj diellit, mund ta kryej dhe do pak seanca, por doktoresha do na thoj. Kam dëgjuar që Aleksandrina, po, Aleksandrit është vetëm një gjatësi vale dhe ka përparësi shumë të mëdha në seancat e vogla që bëhen. Bëhen pak seanca dhe rezultati është i shkëlqyer që në seancën e parë. Ka parë ca arrin maleve që janë tashmë të depiluar qose. Ka që i fuqishëm është, por efektet ansore... Djali do na thotë shumë shpejt kur ta provoj të gjitha përparësit që dhe pajisja do ketë për dhimbjet, për çfarë do ndjeja ai, se si do ndjehet. Do ndalojmë edhe te doktoresha për ta pyetur ndoshta për efektet ansore që të jemi të përgatitur ka. Për të gjitha shërbimet ne do pyesim doktoreshën ton Marina Pagano që është përpara klinikës tonë, është mjeke estetike dhe ajo do na shpjegoj me qartësi gjithçka. È un laser che alza il sistema di raffreddamento strutturato e quindi questo rende Aleksandriti i parë në Shqipëri që vjen Aleksandriti i Dekës ka përparësi sepse siç po ju thënë më përpara ka ftofsin inkorporuar dhe djali nuk do ndej as dhimbje as gjë. Kërkon pak seanca, sepse duke qenë një Aleksandrit nuk ka nevojë të kërkoj shumë seanca. 5-6 seanca janë të mjaftueshme për heqjen e plotë të qimeve të djalit dhe të kujtdo tjetër. Dhe ka një lloj impulsi që vepron shumë mirë në melaninën e qimes, që është rezultati shkëlqyer dhe më pas i ndjen lëkurën shumë të butë, siç është si bebe. Do ta shpjegojmë më së miri. Lui è un fototipo tra il 2 e il 3 e quindi che ha una pelle chiara, si può scottare facilmente al sole. Abbiamo la presenza di alcuni... Aleksandriti i parë në Shqipëri, që vjen Aleksandriti i Dekës, ka përparësi sepse, si që po ju thëllë më përpara, ka ftofsin inkorporuar dhe djali nuk do ndej as dhimbje as gjë. Kërkon pak seanca, sepse duke qenë një Aleksandrit nuk ka nevojë të kërkoj shumë seanca. 5-6 seanca janë të mjaftueshme për heqjen e plotë të qimeve të djalit dhe të kujtdo tjetër. Dhe ka një lloj impulsi që vepron shumë mirë në melaninën e qimes, që është rezultati shkëlqyer dhe më pas i ndjen lëkurën shumë të butë.
si është si bebe. Efekte anësore? Efekte anësore nuk ka, përsa ko Aleksandritët janë të quajtura si pajisje mjekësore. Okay. Ne i kemi të regjistruara të gjitha pajisjet pranë Qendrës Kombëtare Kontrollit Barnave, autoritetit më të lartë shqiptar që ka pajisjet mjekësore. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe janë të gjitha FDA approved, që do të thotë FDA është Food and Drug Administration, autoriteti më i lartë i barnave pajisje mjekësore që është në Amerikë. Janë të gjitha të certifikuara atje për të gjitha cilësinë, shërbimin dhe sigurinë për pacientin. Kjo është shumë e nevojshme që çdo pajisje të ketë këtë lloj certifikate. Terinxhi ka patur një shenjë, ka një shenjë, Terinxhi ka një shenjë këtu tek faqja që ka bërë një ndërhyrje. Po. Çfarë si ka qenë historia? Ka qenë thjesht kanë patur një mish të huaj dhe kanë bërë një operim dhe kanë ngelur një shenjë vogël. Tashti, ajo që ti lë mjekrën, pak a shumë, ishte për të mbuluar këtë shenjë që të mos evidentoheshe. Allora, Red Touch è un laser particolare, ha una lunghezza d'onda unica, è 675 nanometri. Pajisja tjetër që ne kemi pranë klinikës tonë është Red Touch. Red Touch është një pajisje që ndihmon në përmirësimin e lartë të kolagjenit të fytyrës, vepron direkt në pjesën muskulare të brendshme të fytyrës, duke përmirësuar totalisht pjesën e gjithashtu të rrudhave të fytyrës dhe të pjesës së teksturës ose të cikatriceve ose të shenjave të ngelura nga aknet, duke mbushur atë gradualisht sipas ditëve në vijim pas mbarimit të aplikimit. Është një procedurë e padhimshme tashmë, mbushet direkt duke filluar nga muaj në muaj. Mund të ketë nevojë për pak seanca, 2 ose 3 në 3 muajt në vijim. Bëhet të gjithë muajt e vitit, nuk ka nevojë, nuk është ndikuar nga dielli dhe rezultatet janë shumë të mira. Është unike në botë për 755 nanometër gjatësia e valës që ajo ka dhe veprimet në pjesën e lëkurës që ajo kryen. Hey, është koha për ta hequr atë shenjë tani më? Po. Më në fund, edhe pse kanë kaluar disa kohë. Tani nuk do ketë më. Pa njolla, pa qime. Tani është momenti i dur. Sa kohë ka që e ke shenjën? Mund të ketë në besoj një 7-8 vjetë, që më ka bezdisur gjithmonë. Tani në 8 minuta, 7-8 minuta nuk do të keni më. Wow. Mërkulli. Për në atë kosh kene një në copës të jam, apo jo? Io pizzerò un po' la pancia e no, poi parlerò. Ok, però perché lui chiaramente ha un problema di accumulo di alipe. Një tjetër pajisje pranë klinikës tonë që ne duam t'ia ofrojmë djalit që ai të ndjehet të ketë një nxehtësi jetese më të mirë dhe të jetë më i kënaqur me aspektin e tij është Onda. Onda ka tre procese dhe kjo gjithashtu është e kompanisë Deka. Ka tre procese, dhjam të përqendruar ose të lokalizuar, celulit dhe tonifikim të lëkurës, që do të thotë pjesën që djali ka të lokalizuar të dhjamit, ne e heqim me anë të ondës që ka një mikroqarkullim, siç është mikrovala. Fototerapia è una terapia medica da tempo conosciuta e utilizzata in diversi ambiti, tra cui l'ambito vascolare, perché una delle proprietà maggiori della carbossiterapia è proprio quella di attivare il sistema venoso linfatico, nonché creare anche dikur u shpik per kirurgët vaskular ose për problemet vaskulare, sepse rregullonte mikroqarkullimin në të gjithë trupin, të gjendrave linfatike dhe të qarkullimit të përgjithshëm të gjakut. Dhe pastaj më vonë u kuptua që kishte një efekt shumë të mirë në mjekësinë estetike. Injektohet dioksid karboni, injektohet në të gjithë pjesët e trupit, duke bërë shkëputjen totalisht të celulitit ose të dhjamit, duke u bashkuar me pajisje të tjera ose jo. Bën mikroqarkullim dhe arrim të kemi një rezultat shumë të mirë sepse rregullon fibrozat në pjesën e vendeve ku duhet të shkëputet celuliti. Përmirëson shumë mirë në pjesën e strijave ose në pjesën e cikatriceve, ku mund të ketë në shumë pjesë të trupit. Është e indikuar në të gjithë pjesën e vitit, nuk është me problematika për pacientin, injektohet në një agë të vogël, në sasi të vogla, në për të gjithë pjesët e trupit. Il risultato è l'insieme di una strategia. Non possiamo dimenticare anche. Atëherë, çfarë si çfarë bën? Deri tani kemi parë pjesën e lokalizuar të dhjamit ose të celulitit dhe pjesën e lëkurës. Por ne mund kemi një rezultat shumë të mirë dhe për lëkurën e lëshuar që mund të kemi dhe trajtimi bëhet nga zhvarci.
zhvarzi përmirëson cilësin e muskujve të brëndshëm dhe një rezultat shumë të shkëlqyer kur bashkohet me pajisjet e tjera, që le të kemi një efekt më të shpejt. Dy herë në javë për 8 seanca, ne shikojmë një rezultat të shkëlqyer. Dhe djali do ketë muskuj tashmë. Tresha më thot që mamaja saj hapi shkollën e parë në 98-ën në Itali dhe pastaj u hapën shumë shkolla. Mamaja saj vjen si një mësuese anglishte në fillimet e saj dhe pastaj më vonë u dedikua totalisht estetikës dhe hapi shkollat estetike në Itali dhe kjo bëri që dhe doktoresha të ishte pjesë e saj me dëshirën e madhe nga familja. Ne duam të shikojmë mjekësinë estetike si një ndryshim që pacienti nuk është njësoj, nuk plaket njësoj, nuk ka të njëjtën lëkur, nuk ka të njëjtën mënyrë të ushqyerit. Ne duam ta shikojmë në shumë plane, që pacienti të ndjehet i kënaqur me shërbimin që duhet të marri. Ne duhet ta studiojmë atë në të gjitha mënyrat. Qoftë nga mënyra e të ushqyerit dhe fitoterapia në të gjitha shërbimet ose trajtimet që ai duhet të marri, duhet të jenë unike për secilin nga ne. Edhe në ujrat termal ose në kremrat termal ose në të mënyrë siç është sauna, ne duhet ta detoksifikojmë pacientin në mënyrë që ai të përgatitet për të pasur një rezultat shumë të mirë çfarë ne do t'i injektojmë më pas, sepse mjekësia estetike nuk është vetëm injektimi një filleri ose një botoksi, ne nuk duam ta shikojmë në këtë mënyrë, duam ta shikojmë si një mirëqenie totale të të gjithë pjesës së trupit, të brendshme dhe të jashtme. La bellezza non ha un canone preciso per me armonia. Doktoresha më thotë që harmonia me vetveten dhe autostima janë dy kriteret kryesore që ne duam ta shikojmë bukurinë. Kur personi ndihet mirë me veten e vet, është e rëndësishme që të bëj çfarë mund të përballoj të përditshmërinë e vet. Të ndihet e bukur me veten e vet. Dhe në këtë mënyrë do ta shikoj dhe më mirë jetën e përditshme dhe do ta bënte më mirë jetën e përditshme. La cosa importante è non stravolgersi, non voler somigliare a qualcun altro, ma essere se stessi. Quindi armonia e autostima sono secondo me due pilastri importanti per il concetto di bellezza. Reine Anna, l'excellence tout en élégance. Viti 2117. Një rend i ri ka kthyer sy prej kohësh në kërkim të sekretit të madh që fshihet diku larg, tek një vajzë mes malesh, atje ku ishin pasur ndryshimet e mëdha në planetin Tokë. Chica, në betejë me inteligjencën artificiale, një përballje epike dhe një aventurë fantastike midis një grupi të rinj dhe inteligjencës artificiale, kthehet kështu në betejën më të ashpër të historisë. Në autorsinë e Albano Osmani dhe ilustruar prej saj, libri Chica, në betejë me inteligjencën artificiale, prej datës 23 tetor, gjendet në çdo librari në Shqipëri dhe Kosovë. Gjithashtu mund ta gjeni edhe online në versionin print dhe e-book në faqen Albano. Ja dollëm, a? Më bëhet qefë shumë zemra ime. Shumë faleminderit. Bravo. Të lumt. Amo, të erë prindë. Po. Morët rrugën? Po. Keni ardhur? Se më hëtë vesh një lajmë të mamë. Po, po. U gëzuam shumë për djalin. Ato që sa rritëm do të ne si prindër se s'pata mundësi. Të rritët ju me... Dhe si të me... Kërë të një para një amë, regjim. Po, po rritëllon të gjirohet. E kishim shumë problem i nxinjë për këtë shkollën që donim me pa tjetër që të bënde shkollë të lartë. Ishte, e kishte dhe e i dëshirë.
nga spini i brendshëm i Inxhit, kjo që ka vënë drejt këtu. Ti nuk po donon do të më gjeni. Siç duket diçka ka ndjer, edhe le të themi ngajherë është destinacion, ku njerëzit nuk e dijen, ndjejnë për së brendshmi që diçka do ndodhi dhe ka lëvizur vetëm një gurë të vogël, por ja që gjithë gurët e tjerë më të mëdhenj të rrotulluan favorin e tij. Nuk e di nga erdhi gjithë kjo e mirë, çfarë ju si familje jeni lutur apo keni besuar e keni uruar më të mirën për fëmijën tuaj pa diskutim si çdo familje shqiptare, sidomos që kalon dhe përmes vështirësive si ju, që vështirësit kanë qenë të mëdha ekonomike, pamundësia ka qenë e madhe. Ja që kanë duar bursën për 3 vite të plota dhe tani si është plani familjar? Çfarë do ndodhi? Djali do të postohet në Tiranë. Dhe ne menduam që të vim pas ti, që të punojmë dhe ne, të ndihmojmë, të jemi afër ti. Edhe pra, se në fshat nuk janë dhe mundësit. Larg jemi pa punësia. Përveç saj ka nevojë akoma për ndihmë për mbështetje. Ose kemi Aksa është bërë 2 metër çun tani. Inxhin e kemi për ta martuar edhe pak. Të vazhdoj universitetin, të japi rezultatet e larta, se këtë i kemi vënë si kusht. Është djalë shumë inteligjent, keni rritur një fëmijë shumë të mbar dhe shumë të sinqert dhe pavarësisht gjithë gjërave si janë vërtitur me vështirësi që familja, si çdo familje i ka, gjëja më e shtrenjtë jeni ju. Kjo ishte ajo që e presme Inxhit që ne në vërë, dhe më thënë, promotori i Inxhit, e Brendshpja, e ti enigmatika e Brendshpja, që pati Inxhi, nga thotë direktor. Më thënë, ishte i pa që, jo i qëtë, në vetë në ti, kërkonte, kërkonte, diçka kërkonte. Po ne nuk... Ka kërkuar të ardhme. Ka kërkuar... Vetëm se, pa mundësia jonë s'kishe të shëpën, do ishim të rëzuar. Jo, se ishim të rëzuar. Zoti është i madhë. Zoti është pikës njërë, jesë të jamë. Dua të falenderoj edhe shumë universitetin që e bërit mundur këtë. Është një privilegj nga ana ime për të qenë pjesë e atij universiteti shumë dinjitos dhe që më dha një mbështetje shumë të fuqishme për të ardhmen. Universiteti Evropian i Tiranës. Po, patjetër. Uetëm. Po. Faleminderit uetëm. Tani më do të mbash pikërisht të brend me shumë krenari për 3 vitet e Tiranë vazhdim. Prindrit kanë vendosur të vinë në Tiranë, por çfarë profesionesh keni, çfarë do punojmë, ku do jetojmë? Kemi bërë një plan të shpejtë apo jemi vetëm me dëshirën e mirë për të ardhur? Me dëshirën, deri tani vetëm me dëshirën se jemi akoma me buton. Jemi kështu. Burri kam mbaruar shkollën e lartë për agronomi. Unë kam punuar, kam mbaruar për kuzhinë. Kam punuar kështu në kuzhinë. Do të thonë ku ka qenë. Po mirë, do aplikojmë në qendrën e punësimit. Alternativat janë të pafundme dhe kështu nuk i dihet asnjëherë se si do të shkojë gjithë kjo e mirë që ka nisur. Inshallah, se ne është një mrekulli. Gëzohem shumë. Pa ndihmën e askujt vetëm nuk mund të zhdot. Konkrete, vepër. Dëgjoj çfarë thot babi. Tani është shumë dështore se të gjithë së bashku dhe dalim për ta realizuar. Po, patjetër. Patjetër. Atëherë mirë se erdhën në Tiranë. Mirë se ju gjetëm. Familje e dashur. Jo. Më vjen mirë që përmes One Life Show, përmes këtij programi që ka qindra mijëra njerëz që e ndjekin. Ju duhet falendëruar me shumë përzemërsi. Kemi njohur ti më herët për para. Po, patëm rastin. Po, emisionet e... Një emision jashtëzakonshëm me shumë të papritura. Faleminderit, Inxhi. Mirë, kjo koha e mbylljes programeve, falenderohen të gjithë për të qënë sa më të përpikt, për qënë sa më mirë njohës. Ne i thamë falenderimet tona. Unë gëzova shumë që ju erdhët dhe tani më ju uroj jetë në vazhdim sa më të lumtur dhe sa më të gëzueshme dhe me harmoninë familjare. Do njoftosh dhe vllajin ose e kemi ashtetit që e shikoj çka ka ndodhur. Tani me qenë se keni ardhur direkt nga Darzeza. Për të pirë një kafe dhe për të ndarë gëzimin e këtij momenti me Inxhin, me djalin tuaj. Kafen do ta pim tek aromë gruaje, kështu që çfarë dëshironi? Kafe, macchiato, çfarë dëshironi? Një kafe, se zakonisht prindrit e mi kafe, të kam kështu të pandarë. Okej, do e pim dhe kafen, kështu që unë i drejtohem gjithë ndjekësve tanë, faleminderit që keni qëndruar për gjatë gjithë këtyre minutave dhe e keni ndjekur me kaqë dashamirësi dhe me tërkërshëri në fakt se çfarë do ndodhë hap pas hapi me personajin tonë të radhës. Më besoni, unë jam shumë e gëzuar, shpirti
im është plot, sikurse dritat që po ju shkëlqejnë në sytë të dy prindërve të Ingjit, po ndjehem kështu sikur jam pjesë e tyre në këtë mbyllje të këtij programi. Zemra më gëzon, ju uroj gjithë të mirat dhe suksese të na nderosh. Faleminderit. Çka na gjithë. Faleminderit. Pafshim. Pa parë sikur.